përshëndetje e të gjithve. Sot qeveria ka miratuar projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes së bashkëpunimit mes Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Qeverisë së Kosovës për fushën e arsimit lartë dhe bashkëpunimin në kërkimin shkencor. Është një marrëveshje e cila do të ratifikohet pra në kuvendin e Shqipërisë dhe përcakton një seri nismash, bashkëpunimesh dhe partneritetesh me Ministrinë e Arsimit të Kosovës dhe Ministrinë e Arsimit të vendit tonë. Palët të cilat janë në këtë marrëveshje inkurajojnë dhe mbështesin bashkëpunimin mes komuniteteve akademike dhe gjithashtu do të thellohet bashkëpunimi në fushën e kërkimit të lartë, duke inkurajuar pjesëmarrjen në projektet përbashkëta të Bashkimit Evropian dhe gjithashtu dhe në programet e UNESCO-s apo programe të tjera të cilat kanë interes dypalësh. Qëllimi i bashkëpunimit dhe gjithashtu ndarja dhe shkëmbimi informacionit mes strukturave tona universitare, universiteteve dhe gjithashtu dhe në programe të përbashkëta të kërkimit shkencor do të jetë një tjetër komponent i cili nëpërmjet kësaj marrëveshje zhvillohet. Një tjetër risi që vjen nga kjo marrëveshje është gjithashtu edhe programi i lëvizshmërisë së studentëve, ku nëpërmjet kësaj marrëveshje do të mundësohet dhënia e bursave dhe pikërisht do të jenë student të Kosovës, por edhe të Shqipërisë, sepse kjo është një marrëveshje reciproke, ku do të mundësohet pikërisht dhënia e 30 bursave në vit për student në cikle të ndryshme studimi, që të duan pra që të studiojnë në Shqipëri në programet ndryshme. Do të ketë një proces vlerësimi nga njësitë e arsimit lartë dhe komisione ad hoc, të cilat do të përcaktojnë kriteret dhe procedurat për sa i përket përfitimit të bursave që parashikon kjo marrëveshje. Një tjetër komponent i marrëveshjes është edhe sa i përket lehtësimit të gjithë procedurave, sa i përket njohjes dhe njësimit të shpejt pra të diplomave, të gradave apo titujve shkencor, ku ne kemi dakordsuar pra në marrëveshjen që pritet që të ratifikohet pikërisht lehtësimin e procedurave të cilat ekzistojnë sot. Sigurisht që marrëdhëniet mes dy ministrive janë marrëdhëniet shkëlqyera, marrëveshja e cila është përmbledhur nga Këshilli i Ministrave për të thelluar bashkëpunimin në arsimin e lartë dhe kërkimin shkencor, pikërisht synon që të inkurajojë dhe më tepër intensifikimin e këtyre marrëdhënieve dhe gjithashtu të çojë përpara pikërisht bashkëpunimin në fushën e arsimit të lartë. Mobiliteti i studentëve të Kosovës dhe të Shqipërisë në dy vendet, në dy anët e kufirit, është shumë i rëndësishëm, jo vetëm studentëve, por edhe të stafeve akademike, ku ne kemi bashkëpunime që po inkurajojmë edhe në fushën e kërkimit shkencor, ku nëpërmjet granteve që ne japim, kemi inkurajuar dhe do të vijojmë të inkurajojmë edhe për vitin 2024 projekte të përbashkëta të kërkimit shkencor, të cilat do të financohen pra nga Ministria e Arsimit dhe Sporteve dhe Agjencia Kombëtare e Kërkimit Shkencor dhe Inovacionit, me qëllim që të vijojmë pra këtë bashkëpunim të suksesshëm, të cilën duam që ta çojmë edhe më përpara nëpërmjet mbështetjes financiare për projekte të kërkimit shkencor. Faleminderit. Kemi ndonjë pyetje? Po. Andon Kjellon nga MCN, zonja Manastirliu, çfarë mendon ju si ministre arsimit kur Bashkia e Tiranës heq 6 milion euro fonde dedikuara për arsimin, por edhe për emergjencat civile për të financuar inceneratorin e Tiranës? A është Erion Veliaj, pronari faktik i inceneratorit Tiranës, ashtu siç deklaroi zëvendës kryeministri Arben Ametaj, për të cilin po heshni tashmë si kabinet qeveritar prej një jave? Unë do doja të ndalesha tipikisht në përgjigje të pyetjes suaj për sa i përket prioritetit ton për arsimin. Qeveria shqiptare është e angazhuar që në kryet herës për të financuar arsimin në të gjitha nivellet e ti, duke filluar nga arsimi parashkollor, në atë para universitar dhe sistemin universitar, duke inkurajuar partneritetet me pushtetin lokal, dhe këtu dua të saktësoj që ne kemi një bashkëpunim shumë të madh me të gjitha bashkitë në funksion të gjithë investimeve sa i përket të rehabilitimit dhe ndërtimit të institucioneve dhe objekteve arsimore, dhe dua të them këtu që jo vetëm që nuk janë ulur, por fondet dedikuar arsimit janë rritur vit pas viti, dhe ne këtë vit kemi patur buxhetin më të madh historik për arsimin, duke përfshirë këtu dhe të gjithë mbështetjet që vjen nga bashkitë edhe nga Bashkia e Tiranës, për sa i përket fondeve që shkojnë për ndërtimin e shkollave, për sa i përket fondeve që shkojnë për bursat e ekselentëve, për sa i përket fondeve që shkojnë për bursat
për nxënësit në nevojë për sa I përket të gjithë mbështetjes që japim për konviktet dhe për sa I përket mbështetjes që japim për universitetin, për projektet që po realizojmë për kampusin e Tiranës dhe për të gjitha këto mbështetje të cilat ne po vijojmë të punojmë ngushtësisht me gjitha bashkitë dhe me bashkinë e Tiranës dhe si qeveri jemi duke investuar. Kemi pyetje tjetër? Pse nuk po e zbatoni vendimin e gjykatës kushtetuese për mandatin e Olta Xhaçkes? Një vit pritje. Bësh deputete. Faleminderit.